Paraditen e sotme në qytetin e Beratit kam mbërritur për një vizitë pune Ministri i Rendit Publik Ilir Gjoni si dhe Ministri i Drejtësisë Arben Imami. Qëllimi ishte njohja me situatën e rendit e qetësisë publike në prefekturën e Beratit. Në prefekturë u zhvilluar një mbledhje, ku prefekti Krenar Suku me bindje tregoi se situata e rendit po përmirësohet, duke garantuar rend jo vetëm tek qytetarët, por dhe tek biznesmenët. Më pas një analizë më të holësishme ka bërë drejtori i policisë së Qarkut Beratit. Berati i përpara 3 viteve ishte qyteti ku mbretëronte dhuna e bandëve, ndërsa sot është krejndryshe. Nga 250 vepra penale regjistruar në vitin 97, viti 2000 numëron 116, ndërsa duke krahasuar vrasjet e 97-s, ato janë ulur 10 fish. Po kështu, është arritur të mblidhet edhe sasira të mëdha armësh e municionesh. Pas takimit në prefekturë, ministri Rendit Gjoni ka bërë një vizitë edhe në shtëpinë e dëshmorit Adeut, kolonel Arben Zylyftari.